A du të rikthehet karantina? Çfarë do të ndodhë pas rikthimit të maskave të detyrueshme? Më mirë me maska apo testime? Na ndiqni sonte në Pa Protokoll me të ftuarit Oriola Pampuri, Andi Koraqi dhe mjek nga Gjermania, Italia dhe Kina, aty ku shpërtheu për herë të parë COVID-19. Sonte në Pa Protokoll në Report Televizion në 20:55.